U ngjë rastin të deklaroj që qeveria ka vendosur të mos bëjë asnjë ndryshim fiskal, e vetëm paketë fiskale që do të kemi është paketa e thjeshtimit të procedurave tatimore. Unë me një letër të para disa ditëve drejtuar të gjitha shoqatave të biznesit apo dhomave të tregtisë, vendase apo të huaja, kanë ftuar si përmarjen në përmjet përfaqësive, por jo vetëm, të deri në 20 qershor të na sugjerojnë, të na tregojnë se cilat, çfarë dhe si të thjeshtojmë procedurat fiskale, procedurat tatimore.